Sot është dita e tretë, për ditën e tretë ju kena organizu plot sene për me po. Po, për du mi ju kallzu që dje pse nuk kena mujt me vazhdu ma shumë me vloga. Dhe gjatë kohës tu e pritat shokin ton për me shkun kopë zoologjik. Ja ka nis një shi i madh me ro, ku na ka prisht tona planet. Edhe e shokin a u vanu, plus shi ka ro, edhe adin kësha kena thon. Po shkojna po bëjmë shopping pi blenë do sene të dy palidhje. Po pim kafe. Edhe sot për ditën e tretë ju kena thon që ka me ongër ushqimin indian, ama sot kena ardhur me ongër bureka. Ama bureka të mira. Ama këto janë bureka me stil. Burek. Burek është në Vienë. Për më të mirit në dyja, s'ka mo. S'ka. Për si chips. Ejo, për shëndetje gjithve, unë jam Gafi. Për masë e kena bacin Armend, edhe sot jena rikëthymi një vlog tjetër. Jam për momentin në Austrim, Vienë dhe kena arte, kofti zoologjik. Mi për shëndet dë shok u mu qmall edhe mu këthyta një 5 milion këta vetë qetë. Se vë duhet mi ardhë mi nga cmu ka njerë, se qashtu jetën e kanë këta. Duhet dikush me fol me taje. E njerin exakt e kena gjithë kush fol me kofsh. Ku je, që shia, e mirë që shpo kalon? Mirë dhe që e me kofsht u folë. Sot edhe njerin që u ka shduk që dy dit që jena të e prit me ardh, ka ardh me neve. Me nëzi për shpi që në të nëzi për shpi që për nëzirim, se tu na thonë që për 5 minuta për 10 erda e të e prit ka 2 orë, të e kena për para. E prezentoj vetën këtu mongër grejzi. Prisone folin me këto. Po. E, adi, hajde këtu, hajde. Këtu. Këtu hajde këtu. Se unë e di me folë me shtonë, sa dhenë, tash në kina pëtu të mja si shpjegu se ku jena, dhenë. Vesh një sekund t'ju kalëzaj, qëtu e kena mopën. Qërë një qëfar mope. Bileta për me hi këtu u konë e shtrajt 5 herë ma shumë se në shkup. Dhe me thënë në shkup e pagujnë e ka 3-4 euro a 5. Këta që janë shkupit hinë edhe pa pare aty. E këtu më vjen 26 euro ke për një person. Më thonë, kogja shtrajt, po besoj që edhe ka me pas diqka shumë interesant dhe qka nuk kena pa kur. A dhe më vajeti? Qere Kingi, qere që shrinë për mi guri. A ma s'podalohë ta këqyre se e njëjtë anë gjyrë me ta. Kamuflash. Kamuflash. Që e vla njeri me shkollë? Që kjo është e këqyrë mopën ka me shkullë edhe e gjenë rrugër, për ndryshe ku ka mu orientu vla, vesh tu heca, ma mirë këqyre mopën, si këty në herë. Që aty jena? Për një mama, një manal, një manal, që ati? Hajde, hajde ikëm. Ale buluva, alu. Njerës që tu është hyrja e lakuriqave, do me thënë mrena ka më konë shumë dzetë, si saunë edhe lakshti është. Si shpeshini këtu e kena shkabodi, zhapina, shko kyvla. Me krama është dhe që kështu, adim. E që këtu, besom që jom tu të ekstrem me hipo. O, formë dzeti. Wow! Ej, më të kona del nej ku, nej sen, qështu? Po, të është se këtë janisim me dalë ato krokodilet. Ej, mi me nëzet koka, a? Zato si mi në gjungë, të trukaj, 100% e ki lakësi. Wow! Shumë nëzet, si saun, ej, saun, seriosisht? Mire po të Armend që tha saun. Se këtë gjungë. Ama që a kina me po këtu, veç që a muj me ditë? Lakurica i ki ka 15 kg e ki atone. Une e di lakurici që në terri në vla. Ku është? Qërë, a që shkënë bërë. 50 maj. Ku kanë të fletë në gjumë, vla? Të fletë në dhe? Ky normal tash nuk nashene, ve. Se është ditë për ta. Ta natën shojnë. Nuk e di vetën. Po, vetë ti, se ti komunikon me këta. Jo, në vetë me Adamin. Heja, jo, në të lidhe në shka? Jo, ve, në kënë tjene, po që shtu këta, kjo kjo për të me hongra, po qenë. Aaaa. Qa dhe kjo është një manjerë. Po dhe ka, po protokollin për të me hongra. Që atje për bolli kena edhe fëmit e Batmanit. Ja nisa më nëzit. Jon kogjat mlaj dhe jon tu flajt, u kanë mlu. Ama e kësërën dzet koka. A, po dhekshme mi. Jani, me nëzet koka. A do me thonë lakuricat por i kanë vend nëzet, ha? Nëzet edhe lakështi. Nuk e pas në dit, edhe lakështi ku ka, po. Ama mu po më që dit, a nuk është rezik se munën me nasu mu? Jo, pe. Sti. Se kuptaj. Zbutëm. Qërë që që kanë bo vendin e ekstrem bukur, ha? Që më kanë në fyrë? Po dhe po. Qëli papagat? Ku papagalli? Qërë, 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 qërë,
Po, po. E këtu? Zhoba, da? Po. Këtu zhoba. Po! O, kuku! Më kizi, o! Zhoba, da? Po. Oh, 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 Për momentin jena në mal, tamam mal është, po vende vende kanë qesh akvarium me peshqia, pishini? Do më thonë gjami, uj edhe kanë mush, do më thonë me peshqia, ja kanë mu vendin ekstra. Këtë tonë e peshqi ma. Po dhe, a dy është televizor po më do këtë be? Jo, për shfarë televizor. Qëka po di? I gjetë me dhe këta që në tokë hecin ka 1 km nërë e nuj po fluturojnë në lau. Qërë? U kënash që kjo, a? Uja ka njështë pa përgojë atë nga tu më kanë të di. Dushka, ka? Arusha. Fara rusha, more. Si është uj, që e përcejnë arusha të penalte. Po thua, a? Po është, bazen një matë. E kukën jashtë. Po mundohemi edhe arushat polare me shkumi gjithë. Edhe po do po kam qef mi pa edhe vet, po edhe juve mi u tregu. Ku o foka? Që? Ka tu flet një e vogël të koka. Edhe këtu e kanë dresh bazenin. Që njerës, Badiova s'kan thonë për parat e na. Një macë ose një qenë ma mirë jeton në për Evropë se sa një njëri në Kosovë. Qërë qëfar vende ja u kanë bo, special për ta, special. Ama arushave polare unë të garantoj që i kanë lërë me një vend shumë të ftoft. Jo, jo. Se në dzeta ta nuk rinë, s'mundën me nejtë. Jo, jo, një jashtë, po asi. Po thu që rina? Po, se ata kanë nërë si bebe këtu, atë në s'kanë nërë. A i pas kanë mësu? Do më thonë si klysh. I pas kanë vru këtu edhe gjithë shka është në regullë për ta. I pas kanë dhënë me pipro, ma? Po, mos ka pina i... Që shtive në fokat be? Fok. Foka. A i shelo që tu atë nën? Po, që u i pastër? I pastër, a? Mire ki. Ma të pastër se të bazena tonë. Babljok be, shkune. Gafi qupi gjumit. Ja, ola, gafi hiq jo. Kanë dollë mu rezit, la me pushu. Garanti kanë ushqy tash edhe tash janë të pushu. Që atje një është të najt. Oshtu u bo gati me këty prej katit dytë. Dallën dyshe ka me këty. Foka, hajtë ta presim. Ja be, mos po shko në altë atje, në hije. Hajde be këtë, bravo, hajde. Këtë, mos u tut. Këtë, bob, hajde se jeta është për ty. Jepi, jepi, jepi. Më shoni që plakave, më shoni që plakave. A tu prit aplavës këtë? Ja be zbesoj që këtë, ja. Ej, kishë drypë ka tjetë ranë. Hypi a nejshë drypi kënej. A, ura atu, hajde tash, hajde ditën e mirë, u kry për sonte, hajde. Erdë dita me lavdu kopshtin zoologjik të shkupit, a dim pëse? Se në kopshtin zoologjik të shkupit, luanin, tigrin edhe disa kash ma të rezikshme, po mund është mi pa shumë ma afër. A tje mund është edhe mi prek? A tje mund është edhe mi prek? A këtu? Shumë largë po janë, do më thënë vesh prej një largësi e ko gjatë madhe, po mund është mi po. Por ndryshet, tigri, luani e këto vesh po flajnë, po rinë me një venë, mu shetit, për shumë nuk po shetitën. A ti në shkup? A në shkup vishin të kom, dike ta bëjke, ja bëjke buci buci? A ti ta bën, hishë së ndodish? A ti ta bëjke, selam aleikum, selam tip ke plus. A ti gaf, hinë e së ndodish?
E vëdash. Edhe nisen interesant që ka mu dok. Vesh këshur një që to lisa. Që to pem. Hej, si, s'po di, vizore si mu kon. Qere, krejt drejt. Qere, po vi që tu, këshur një. Qene, krejt drejt, vi, vizore. Edhe këta janë vrosësit ma të keqë në herë. Vrosësit ma të egrë. Që e njohë këtu? Ma të keqë. Që që në përfuni ujtë ju në kanë? Kanë e kanë vrosë. Ka edhe njerin edhe këtë. Gjithë ka së mëjnë. Kjo përshallë këtu nuk pëdopën. Ka një përfuni ujtë. Ta është njeri hinë latë. Këtu se din që aty vështë delë tanë. Që dullë, që. Tërë. Si balen. Që. Valoj. Ah, ce dur. E ciupi gjumit. E pandër të kuqe, në zbogë. 70, më. Po, sa e mire, ej. Shka o të lipa ty, se? Po, pinoj. A, uj, pa thë e ka? Tu hongëro? Tu panda, më në këndë gjithë. Mi u kalëzut drejten, s'po më dokët diçka interesant me po, se kom po unë e kësi pëllët. Ku e? Kom shoqni si panda që janë. Po a? Shoke, shoqe, po be. S'po më dokët interesant. Ku shoqë, kështu bardhëzi? Letash. Ku i kia donë, Prizren? Prizren, po. A s'ka njëtë bardhëzi në Prizren? Njëtë si panda dokën. Shumë i ka kështu me fletë. Po dhe që... Që u që? Ky ko ka burri, e pas ka marrë qëtu stilin. Ta mamë si burë, për rinë. Qysh mu i ka me fletë që shtu be, as pipi e ndurë ta? A, që gruja ku ka të fletë? Po, kretë të fletë janë. Qofë se keni ditë këto koala, janë 10,000 kafë që tonë kosë në gjumë janë. Nuk e di sa orë në gjumë rinë, edhe më zgabosha vesh 2-3 orë rinë qëtë gjatë ditës. A ma di që ka hajnë? Tonë kosë në gjumë. Tonë kosë në gjumë i keni. Pikrun në rësjetla. Pikrun në rësjetla. Do me thonë e ledzumë 16-20 orë në ditë pipojnë gjumë. Që do me thonë? Ma pak se ti po flenë. Pak ma pak se une po flenë. Qëto sen e pi hajna? Po, qëto edhe për qëto janë si në gjumë, se më kanë kështu. Po dhe, haj. Haj. Haj, po dolim jashtë ashtë, t'i këshyrim sen e tjera. Po të gjerbë një të më kom qefë, se shumë po stresona t'i qysh. Ani po shem të gorila. Të gorila, po. Të familjarët e mi. Po. Gjerbë më. Piranja, qëta dushë? Edhe këtu ko ka në zetë. Po, dhe në manë. Ua, sa në zetë, ej. Këtu që ka? Krokodila ki ato breshkat e mëdoja që i ka... Po, ma kujon se. Qa, në gjyra, të njështë... Ua, qyra, zhapini. Që dhe një kësht? Që dhe një kësht? Që dhe një atin? Po, që kësht? Qa të pasë? Kujtë i piranje? Ormen, ku jena t'u hi, bre? Ha? Ku jena t'u hi këtu? Në shpel. Jom t'u t'u t'o vlo. Që ku jem t'u piranje, shërë? A qërë këtu e ki po këta? Qërë këtu? Për mirë t'i e, shërë?
peshqit për 2 metra. Shka të folë. Qëfar peshqit këto? Wow. Këta përvojnë kaviarin këta e përvojnë. 2 metra këta. Qëfar peshqit. Farim për mineva është Do të thënë, unë jom nui, ajo është jashtë. Jepja gishtin, ta me dorën, i thënë. E këtu i kena edhe piranjat. Do të thënë, këta ta këpusin gishtin për 3-4 sekunda. O, është gjallesa? Po. Ja, kur se di, shka është? Kërë është sharonat. Nuk i morëm grejpat me vitë? Bab lok, be! Qërë këtë qaron, të kishim e? Qëka e kishim i qitë në skarë? Ishim knasht të e ongra. Me gjithë se nuk e ha, ama po më lakmojnë. Se hapi ishë këna? Ja. Se kom qërë. Qërë qërë se i morë, qërë? Uha! Jellyfish. Janë jellyfish. Sot mojë. Flamingo! Qërë mojë me një kom? Qërë mojë me një kom këta? Qërë me një kom? Të qërë vete. Këtë me një kom? Jo, dy, qërë. Po një mërënda e kanë shti, se vete me një kom flinë, në pëshem. Ka... Pëshojnë, po pëshojnë kanë, po, po. Që edhe këtu gjirofat, po mui mi u tregu pak ma mirë. Qëtu pas ka plët gjirofat. Qe baba, rama, o fëmija, po këtë familje. Familjarisht të? Po. Përshkojmë për vizit dhe i moran gutanin. Vlasnit e armendit. Jo, pa. Më të shirë ku shumë e njëtë. Ecës, Alla Ile, vesh dil që tu. Vesh dil, ktheu. Ktheu ka une. Ha? Ha? Same. Hajde ti të është dil të këshirim. Hajde që une. Hajde. Që? Hajtë, njo me njo, hajt. Njo me njo. Komentoni, kush pi përngjarë ma shumë orangutanit? Njo me njo. Gafi e Armendi, hajtë. Hajtë. Ma komentoni, kush pi përngjarë, se kena mikëshirë komentet kretë. Kena mikëshirë. Në që ose 10 vetë a thëjnë Gafi pi përngjarë, ti ki me fitu. Qaj që thotë Armendi, kap një kom krelë, ikni. Erdhëm të orangutanat, po orangutanat nuk ishin këtu, pas kanë dalë me qëtit, veç njo e pas kanë lënë vetë. Edhe aj koka me zhug, koka të ukru. Peshin një atje në fund. Edhe nuk ko shumë afer. Pa i qështu kru është edhe ti Bermend? Që? Ku zhuna? Lone jo. Që? Ta është përshkojmë përkëshujem diçka tjerë, mas jo rangutana s'ko kanë këtu, me pa farë elefanti, a na i farë krokodili, a s'po di. Hej, mamutha ako. Ha? Mamutha. A si të më dhej, on. A e din më njëra që mamuthat para 3 milion vjetë e kanë dekë. Po duesh me nare tjetë bilet dinozaurat. Në qëfar shkup? Në shkup? Dinozaura ka. Po, a? Dinozaurat e ekipa në shkup? Po, si ato kocat në plastikës. Se di unë ama ka, është vendi dinozaurave. Po, duesh me shku në muzeje, po. Që nëse do me ledzu për dinozaurat, kërkë e ki bibliotekin? Po, biblioteka, po. E, për dinozaurat duesh me shku tjetër ka. Ta mami, e ki gjithë njerin që ledzon libra. Qaj pas ka vra kohëmën, këshyre? Qaj pas ka vra, po gëtë kohëmën. Au, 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 au. Le që ke në ardhë veç për kofsht këtu, në kofshti zoologjik, po dhe vendi, dhe më thonë ku jena, si park, për me hec, ajer të poster, edhe shumë atmosfera mirë.
edhe po kam qef gjithashtu dhe pomjen mas meje me po. Dhe më thonë gjithka e keni gjelbrim. Shumë vend fantastik. Edhe pse 26 euro po kushton, po besomni po mund është mi hup 3-4 euro ose komplet ditën me hup këtu. Ta shena të hi, wow, qëfar ere. Sa thash era ojri poster, si në mrena era bogla. Pas kë morte vendi elefantave, shumë vend interesant. Qëta është pja u kthej kamerën me po komplet vendin se që shpëdo këtë. Të e këtu me njerë zbukurime, e? Që, elefanti, që. Oooo. O, është të ngojt, vlo, pëse, mëre? U parë nevojë, ndështë. Garant pishtin për me flajt, ha? Për me hongër ushqim. Po. Ej, a që lideri na i veqe bëjke ha... Ej, shkoj të ngojt. Garant mi ushqyja, ne i sen. Qysh pëshijet ko kanë të indo, me shkujt pi femrave. Se me vo milion të notën bashk, nuk rinë rahat. Kështë për menet rahat, pja qesin pindojnë domat. Mu konë të shqiptort, leni bashk lo, leni në letë shumohon se i shesim. Biznis. Letë shumohon. Gaf. Të bon shurën, gaf, të tje. Ta bon shurën pindojnë, në gafi. A e poj, të bon i shurën, ha? Ronaldo haircut. Që kosht edhe një arush pëllare. Të më thënë, men zi e gjithë të mvesht njëzë se ko kanë shpëshje të i largu për këti vendi. Kanë mi qëtë dika tjetër, po mirë që vesht një bile peshojnë pak. Qëre kosht? Shumë ko kanë dryshe për arushit normala. E gjithëm një pomje tjetër. Ama prap nuk pëshijet edhe shumë mirë, ama ma mirë se porzit, po. Shumë interesant, ha. Komenu që dokën ko gjatë njejt me arushin normal, veç këta ko kanë ndryshe. Komenu që veç në gjyra i dalon, prej të kaftës dhe në bardhë. Ama këta edhe pomje kaftyra ndryshe. Herdhëm në përfundimin e kopshtit zoologjik. O, kryse. Qëtash jena tu dollë prej këtu, edhe besoj që mas disa minutave, shkojna hojna në ekulora, në esen, nuk e di. E shohim, tash në vazhdim. Edhe besoj që ka pëlqyë momenti këtu, në i hargjum diku 3 orë, tu i këqyrë kasht, besoj që dhjuve ju ka pëlqyë. Kemi po diçka ndryshe prej atje ku jena. Edhe besoj që keni me bo shumë like në këtë video. Po gjithashtu po vazhdojmë nas për ndërprejmë me veç me kosh zoologjik. 3 orë më vonë. Najnat mrapsht, njerës të mrapsht, mas pori po e makulore, tani këna me shku më ongër buk, para me no. Pse? Se kur rish me njerës të mrapsht, edhe mrapsht shkon ora. Që fa makulore ki marrë? Vanilla dhe? Lajthi. Lajthi dhe vanilla. Qokolot, drëz, drëz edhe fëstëk. Pistachio. E ajo shko? Boromico dhe lajthi. Horonica dhe lajthi, a? Okej. Hanga, është për t'hota? Shka gjiva? Shka u po? 25 euro, 5 kukla akullore, vlo. A, normal kjo? 5, 10, edhe 4, 14 kukla. Ju bof mirë. Po, Hanga? Ju bof mirë. A, du t'bi qivit akullore, ja? Hajde dhe se njështë me pesur e këti babuqë dhe një. Nuk është vazhdimi i vlogit prom shumë, prom s'kena vazhdu, dhe më thonë akullore kena ongër, sot është dita e 4, a e 5 nuk e ti hiq, po sot kena orë në Qekin, në Republikën Qeke. Qyteti ma i ofëm, dhe më thonë prej Vienës, dhe më thonë kufi me njëherë jena, edhe kena orë të restauranti Excalibur. Shumë fort ish jashtë, tash kena mi provu do ushqime të këtyne që shpibojnë, edhe besoj që ka nukon shumë të mira, po edhe këmë të regu vendin, gjithashtu kena ardhë edhe me një shopping mall, ka këtu Nike, Adidas, Flocën e tjera, gjithashtu është edhe një vendi kineze, që aty kena me shku edhe kena me bo explore gjithë qka. Dhe më thënë ka nukon perfect mirë, kështu që rini me gafin.
kur po bëj vloga, disa prej juve po më thoni gaf kallzona dhe çka po han nëpër vloga, nëpër vende ku e të shku. Disa po më thonin gaf mos i qit ushqimet se dikush s'po ha. Edhe unë s'po disha me po me juve, valla. A ti sa shpiu tregoj. Jena tu hunger. Mishi bardhi pulës i fërguar, gjithashtu edhe kashkaval i fërgum. Më thonë kësi kemi edhe në Kosovë, po këtu pak shia po dalojke. Ama shumë perfekt, do më thonë po kishka me hongërë dhe në për vende ku jetu shku në për Evropë. Perfekt. Nishi dhe në dhejtë, sa bëtë pëlqejnë? Nëmët. Ko që bëtë pëlqejnë kanë? Që njerës pasi e përfundum ushqimin, thashti ju këtë regoj prej jashtë që shpo doket. Beshini që me dragoj, që edhe një drago tjetër e kena aty. Ka dhe restoranti o përbolmi, edhe që... Restorant edhe free shop, po me emër Excalibur. Shumë interesant mund tokë. Edhe anej do më thënë shopping center ka, këtu parkingi. Shpata në gurë, vetë shpatën s'peshojmë ka ojë. Ta që gjojmë do shta edhe pak e gjojmë edhe shpatën. Shpata se tje është? A o shpata tje? Tje këna shpata. E po shkojmë e këshyrin pra, apo munë me hek figurit. Cili po bot mbret. Qeko mbret, qeko. Ku mëre? A o shta? Hajde po shkojmë pe këshyrin. Mos e prek. Mos e prek se kjo shpota jem. Moje? Bono një goti, kur ta nxeri shpotën figurit, krejt me knuk. Rënoft, mbreti gafur! Rënoft, mbreti! E, mos më mujt në nxerë qka? Kush të nxerë? Hajde! Hajde këshyre! Hajde! Hajde edhe njerë! Hajde edhe njerë! O, ka vjen të shka jera. Am ka po në e kush? Miro. Ka kush njëri gjosë, Miro. Që edhe këtu, po mundeni me pa paka shumë objektet e kinezve, a japonezve, ku hamam, pedi, ta ketë njëtjon. Koka se një kesh që s'puna lika me bo video mrena. Vetëm kështu me majtë kishë e shendore kena. Mos me po që e kena gjithë shumë. A vëshini? Shumë kesh që kjo, po ku mu munu, ta këshyrë që ofse munu me nëzër diqka. Ato duhet më rrejnë. Wifi? Pizu grose? Jo, me pavlok! Sa për që si venda! Me mija kena në Kosovë. Po a? Po plët pazare kjo vlo. Market? Kretë, njëti malë. Disa video ju tregova prej telefonit se prej aparatit e kishin të ndalume. Se malli fals, e ku pe di qka po menoj ishin këta. A ke mura me të? Po shkojmë tash në për spodi Nike ose Adidas ose me këshur mos ka diqka ndryshe. Që ka diqka me blena i sen. Do me thënë që kjo koka, pas ka plot Levis, Nike, Puma, Geox, Mustang, Adidas, ama Outlet. Ka dhe shumë senet shtrajta, si do mos une që e kumble një far bluze erë në kalum, e vëta ble 60-70 arë mos ga bofsha, edhe pse u konë në Outlet, po më pat pëlqyë edhe e kumble. Ama ta shta shojmë. Kryesoria Starbucks i mrena mënu me pi kafe. Kafet me qënë të mira, se... Përtesha na... Qërë sa bukur e kanë bo, ej. Qa për thuar me da, përshkem direkt Nike dhe Adidas, a... Po, përshkem një direkt Nike. Po, dhe përshkem direkt, mës t'i këshim këto Levis, a e këto... Qëri patikat në outlet. Krejt, do më thanë që... 60 euro... 80 euro... 76... 40 euro... Për shumë qëto që më pëlqyn pak ma shumë, 44 euro. Që njerëz i gjetëm një par shorëse për Armendin, ama duhet me gjetë edhe binjokin e Armendit me hitë e dytë. Pak të voglë, thëmë tokenë. Pak të voglë, ha? Hajtë se kur i qetë milat në kushtonë, ta mam të bonë. Ose kështu në fytë. Meri, se shumë, ta mam për fytë. Kështu në atë qenë, me nërë. Edhe me të adidosi po sho se ne, perfekt. Këqyri trenirë ka të mija që i kumble në Kosovë,
Notlet, pasha zotin e. Ja, mos pas na mi vesh. Hajtë të shumë sa pare. 65 euro. Ty be unë e vesh notin e kumblen 110. Që e gjys për gjys. Sale, special offer. Po dhe? Që e notlet. Trenet ka të mija. Ama në Adidas po sho sene shumat forta, shumat mira. Aty që kem Nike kënë këtë set e vjetra kënë, krejt. A këshyre këtu? Në outlet po munësh me gjithë edhe modelet e na që ka hala në shqitje që i mojnë. Normal në para Adidas a kështu. A që këtu në outlet? Jo Allah po këshyre me bletë diqka, hajtë se ju tregoj ta që ka marë. Mira. U kompletova. U kompletova në outlet, veç edhe një për patika mi marë. Që kjo ke 30 euro? Majica. A 30 ta? Asa, hajtë këshyre një për masë? 23. A 23? 58. A 58? 58. 58 edhe 23? Bolle rumullak 100. Ja, son 100. Ama po. Edhe këto në qofse e marë. Po dhe? Edhe që kjo ke 31. Pa tash, bolle rumullak 100. S'po dija, ta marë edhe qëto me? Mirë po të rinë. Kuro në zet, e veshim i majic. Kuro pak koha si shi, e veshim e të kopë. Shumë brepi i fjellët edhe une. Dale kamerë! I gjeta edhe një par patika. Për mas disa viteve, po blej patika të rafshta, kështu, se gjithmon i kumblej me kësi Nike, kësi Adidas, këtë i kumblej të noja. E qëto i gjeta, ko kanë shumë të bukra dhe të qysh si të veçanta. Besoj që mu imi përshtot me trenerka që i kom, po dhe i kom dhe tjera Adidas, po? Bukra, edhe qëto kanë 58 euro. 58? Po. Të është bune rumullak 200, qëtë? Ja, 150. Edhe në outlet, bletëm diqka. Qështë u thashë, Nike ke katastrofë, shumë senet e vjetra, outlet palidhje, në Adidas ke super. Qëto senet qka i kemi në Kosovë, qëtu ke në outlet. Pse jo? Pse, hajtë pse? Që ovojtë, ja, pojim në ovojtë. Outlet që është 500 euro një majicë. Outlet 500 euro majicë. Kisha pas qef me shkullet e Adidas normal pa outlet, me këqyrë qka janë modelet, cilat janë modelet e reja. Po dhe aty me shkullet besoj që ku me ditë qka ka me pas të reja, po... Në Adidas modelet këtë i këti njetë. Po dhe? Klasik. Këtë klasik. Hotelin favorit më në fund e kom në dispozicion. Sot u kondita e fundit e hoteli ku e kum pas. Do më thonë e kumë ndru hotelin. Momentin kur kemë marrë në Austri u konë kjo hotelin zonët edhe herë në kalume ju më konë këtu, tash është tapet e dyta herë, edhe këtu ku menet edhe një 3 dit, ta një gjismet ku më këthy në Kosovë. Po, para se më këthy, para se me përfundu këtë video, peshini që i veshat teshat, edhe që tash po dolim, po shkëm me ongër ushqim indian. Po, këtë vlogin po du me përfundu këtu, kështu që në vlogin tjetër, me një herë, ku me bu unboxing që të maus, që e kumë ble, Bench Zovi ECNI CV është maja madhja dhe me wireless është. Për ju që e kuptoni, është një unboxing i mirë, për ju që se kuptoni, e shty një video, që kam ju thënë. Po shihemi në videot e rrodhës, faleminderit shumë që ma keni këshur këtë video, bëmë një like, bëmë një subscribe, edhe shihemi në vlogin e rrodhës me një herë. Bye bye.